Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës, Erion Veliaj, zhvilloi takim me familjet e reja në kryeqytet, ku foli për punët e bëra, si dhe projekte që do të zbatojnë në 4 vitet e ardhshme me fokus sërish tek fëmijët. Veliaj u shpreh se është e rëndësishme që më 30 qershor prindërit ta kenë të qartë nëse duan të votojnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre apo të qëndrojnë në shtëpi duke menduar për hallet e politikanëve. Kështu që nuk dua të bëj fare muhabet e fushata se unë besoj që në Tiranë fokusi ke fëmijët ka qenë fushata më e mirë që kemi bërë këto 4 vjet. Ajo që dua është që të bisedoni. Ku shkoni ke këndi i lodrave atje? Zakonisht prindrit që janë me kasket te këndi i lodrave janë ata që protestuan. Duhet të thoni, hiqeni kasketet, s'ka nevojë të fshihemi. Gjithë bëjmë gabime. Ajo që ka rëndësi të ndodhi është që të mos mendojmë shumë për shefat e partisë, po të mendojmë çik më shumë për fëmijët. Velia i bëri të ditur se projekti kredive të buta për familjet e reja do të vijojë edhe në mandatin e dytë të tij. Kredia e but, ku bashkia paguan interesin dhe çdo familje paguan vetëm kostin e principalit dhe në vend që çdo muaj të paguaj qira, praktikisht çdo muaj blen 1 metër katror të shtëpisë që do ta ketë gjithë jetën edhe për të filluar një jetë dinjitoze në Tiranë. Duam që ti vazhdojmë këto projekte edhe duam që ti forcojmë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës deklaroi se pas ndërtimit të 45 këndëve të lojrave gjatë mandatit të parë, projekti do të vijojë edhe në mandatin e dytë duke ndërtuar çdo muaj një këndë të ri lojrash.